Një 72 vjeçare infektuar me COVID-19 ndërron jetë në spitalin infektiv duke çuar në 23 numrin e viktimave. 9 raste të reja i shtojnë listës së të prekurve nga koronavirus në Shqipëri, mes tyre edhe një polic në Tiranë. Depozitohen në kuvenda mendimet që do t'i bëhen kodit penal për shtimin e dënimeve për ata që shkelin karantinën dhe masat për frenimin e pandemisë. Ndryshimet përfshin edhe dënime me burg. Parlamenti i shqyrton në datën 16 prill. Mbi 86.000 kërkesa për të përfituar pagën e luftës, 15.000 janë refuzuar për shkak se nuk kanë plotësuar kushtet. Disa biznese nuk kanë përfituar për shkak se policia nuk e lejon të punojnë, ndërsa tatimet i konsiderojnë në punë. Vendet e Europës dhe Azisë Qendrore do të jenë në recesion këtë vit për shkak të pandemisë globale. Një raport i Bankës Botërore parashikon se ekonomia shqiptare do të kurret me minus 1.4%, ndërsa do të rritet varfëria dhe papunësia. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe shënuan shifra rekord viktimash dhe infektimesh nga koronavirusi. Në Gjermani infektime ditore ranë nën 1.000 në 24 orët e fundit. Në gjithë globin të infektuarit janë mbi 1.5 milion. Edhe nëse kufizimet e lëvizjes do të hiqen, shqiptarët do të mund të pushojnë këtë verë vetëm brenda vendit për shkak se mbyllja e kufive për shumë vende të botës parashikohet të zgjasë deri në 6 muaj. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan. Është edicioni i orës 19:30. Do të jemi së bashku. Ka ndruar jetë një tjetër prej pacientëve të cilët kanë qenë të prekur me COVID-19 në spitalin infektiv, duke çuar kështu në 23 numrin e viktimave. Vetëm 9 raste të reja janë shënuar në 24 orët e fundit, duke e çuar në total numrin e të infektuarve në 409. Arrin në 23 numri personave që kanë humbur jetën nga COVID-19 në Shqipëri. Një paciente 72 vjeçare nga Tirana ndorroi jetë mes ditën e sajentës në spitalin infektiv. Ajo ndodhi prej disa ditësh në terapi intensive dhe vuante nga disa sëmundje bashkëshoqëruese. Numri i rasteve të reja me COVID-19 ka shënuar ulje. Të njëjtën u regjistruan vetëm 9 raste me koronavirus. Në 24 orët e fundit janë testuar 234 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 9 raste të reja me COVID-19. Deri tani janë të konfirmuar pozitiv me COVID 409 raste. Tirana mbetet sërish qyteti me numrin më të lartë të infektuarve. Harta e të prekurve nga COVID-19 zgjerohet në Tiranë me 6 raste dhe në Elbasan me 3 raste në 24 orët e fundit. Fatmirësisht, nuk arritje të numrit të personave të hospitalizuar. Në të dy spitalet COVID në kryeqytet janë të shtruar 58 pacient. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 52 të shtruar. 5 prej tyre janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2, Shefqet Ndroqi, janë 6 pacient të shtruar gjithsej. 5 pacient janë në terapi intensive, ndërsa 4 pacient janë të intubuar. Numri të shëruarve ka pësuar rritje. Mes tyre është edhe një infermier nga Tirana duke e çuar numrin e bluzave të bardha që kanë fituar betejën me COVID në 28. Gjatë 24 orëve të fundit, 11 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar numrin të shëruarve nga COVID-19 në 165. Të shëruarit duhet të qëndrojnë për 14 ditë në karantinim në banesat e tyre. Sipas mjekut infeksionist Pëllum Pipero, vendi ynë e ka kaluar pikun e pandemisë COVID-19. Sipas parashikimit të tij, në fund të prillit mund të kemi një rikthim të normalitetit në jetën tonë të përditshme. Shqipëria e ka kaluar pikun e pandemisë COVID-19. Ka qenë kjo deklarata e bërë nga mjeku infeksionist Pëllum Pipero në një lidhje të drejtë me TV Klan. Sipas Piperos, piku i pandemisë u shënua në fund të marsit. Kjo javë që jemi, shifrat i ka nën atë që do ta konsideronim pikun, qofse i referohemi 2 momenteve, siç ishte data 25-26 mars apo 3 deri në 5 prill. Lidhur me numrin më të lartë të personave të infektuar me COVID-19 në kryeqytet, Pipero thotë se kjo do të vazhdojë për sa kohë që ndiqen kontaktet. Do kemi edhe raste pozitive,
madje në përqindje ndonjëherë dhe më shumë se sa vendet tjera të rajonit, sepse ndjekim në mënyrë të thosha më konsekuente rastet e kontaktit. Dhe rastet e kontaktit kanë pozitivitet më të lartë. Po kur Shqipëria do t'i kthehet normalitetit? Pipero jep lajmin e mirë. Gjysma e dytë e prillit, sidomos fundi i prillit, do na gjej të lehtësuar në mjaft drejtime, veçanërisht në sektorin e shërbimeve apo të prodhimit. Lidhur me testimet masive në popullsi, mjeku infeksionist në qendrën spitalore universitare Nën Tereza mbështet deklaratën e kreut të OBSH-s në vendin tonë, se ajo nuk mund të kryhet. Testimit duhet i nënshtrohen vetëm personat e dyshuar dhe ata të kontaktit. Sa kaq në kuvend janë depozituar amendime në kodin penal që parashikojnë dënime me gjob deri në disa vite burg për çdo që nuk respekton masat të cilat janë marrë në kohë gjendje të jashtëzakonshme apo në një kohë fatkeqësie natyrore. Mosbindja ndaj masave të marra në rastet e gjendjes së jashtëzakonshme apo gjendjes së fatkeqësisë natyrore do të cilësohet kundër vajtje penale dhe dënohet me gjob deri në burgim deri në 6 muaj. Në kuvend është depozituar këtë të njëjtë nisma për ndryshime të reja në kodin penal, që do të shqyrtohen me procedurë të përshpejtuar nga Komisioni i Ligjeve në mbledhje online. Në rastet kur kjo shkelje rezulton e përsëritur, rrezikohet një dënim me burgim nga 30 ditë deri në 1 vit, dhe kur konstatohet se nga kjo shkelje është shkaktuar rrezikimi i jetës apo vdekje e personave, atëherë dënimi me burgim shkon deri në 5 vjet. Një tjetër parashikim është edhe për shkeljen e rregullave të karantinës në rastet e përhapjes së sëmundjeve infektive. Edhe në këtë rast, do të cilësohet vepër penale dhe kundravajtësit rrezikojnë të dënohen nga gjoba deri në 10 vjet burg. Po kur verifikohet se nga kjo vepër ka ardhur vdekja e personave, atëherë burgimi shkon deri në 15 vjet. Taulant Balla sqaroi për TV Klan se pse u ndërmorën këto ndryshime ligjore. Kodi penal ose politika penale në Republikën e Shqipërisë, kurse në vende tjera, ka pasur deficite që duhen rregulluar, sepse mos zbatimi i urdhrit karantinës apo shkelja e rregullave të karantinës nga personi mbartës ose jo i smundjes infektive, ngjitse përbën vepër penale dhe duhet dënohet penalisht. Dhe këtu nuk bëhet fjalë vetëm për COVID-19. Në relacionin që shoqëron këtë draft, thuhet se si shembull për këto ndryshime është marrë modeli italian, që i ka sankcionuar në kodin penal këto parashikime prej vitesh. Pas shqyrtimit në Komisionin e Ligjeve, projekt ligji do duhet të marrë miratimin në seancën plenare, e cila është vendosur të mblidhet në 16 prill. Për miratimin e kodit penal kërkohen 3/5 e votave, ndaj nevojitet edhe mbështetja e opozitës. Tatimet kanë raportuar një numër të lartë kërkesash nga ana e bizneseve për marrjen e pagës së luftës. Deri në këto momente janë hedhur në llogari shumat e ndihmës financiare për 17.231 punonjës. 17.231 punonjës në bizneset e vogla kanë tashmë të derdhur në llogarinë e tyre shumën prej 26.000 lekësh, si ndihmë financiare që qeveria po jep për mbylljen e aktivitetit të tyre nga masat e marra kundër COVID-19. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve raporton një numër të lartë aplikimesh, ku brenda një jave numri i kërkesave nga ndërmarrjet e vogla arriti në mbi 49.000 biznese, të cilët kanë kërkuar dhënien e pagave për 86.656 punonjës, nga 60.000 që është parashikuar fillimisht nga qeveria. Deri tani janë verifikuar të dhënat për 35.789 punëtor dhe 20.000 janë kualifikuar për të përfituar pagën e luftës, ndërsa 15.153 janë refuzuar. Pjesa e aplikimeve të refuzuara kanë qenë ose në listën e aktiviteteve të lejuara, ose kanë patur xhiro vjetore më të lartë se 14 milion lek në vit. Mbeten ende për të verifikuar të dhënat për 50.000 punonjës të tjerë, proces i cili do të përfundojë brenda 10 ditëve. Qeveria është duke përgatitur një paketë të zgjeruar financiare ku brenda saj do të përfitojnë pagë edhe bizneset të vogla, të regjistruara si taksi, servise makinash, lavazh, rroba qepsi, fizioterapi dhe profesione të lira në fushën mekanike e elektrike. Vetë kryeministri Edi Rama njoftoi se po përgatitet një bonus lufte edhe për individët që punojnë në kompani të mëdha, puna e të cilëve këtë periudhë është ndërprerë, dhe po ashtu edhe për qiramarrësit që nuk kanë të ardhurat të tjera për të jetuar. Qeveria e ka përjashtuar biznesin e vogël nga paketa e ndihmës, ka qenë ky reagimi i Partisë Demokratike. Megjithse jemi në javën e 5 shpërthimit të epidemisë, paketa anemike gjysmake e qeverisë akoma nuk është zbatuar. Biznesi i vogël që punson me mijëra qytetar është më i prekuri, pasi pjesa më e madhe është përjashtuar nga paketa e ndihmës. Çdo biznes i prekur nga masat anti-Covid duhet përfitojë përjashtim apo shtyrje të pagesave për detyrimet fiskale qendrore apo lokale.
Qeveria duhet subvencionojë qerat të paktën në masën 50%. Këtë e bën Kosova prej gati një muaj. Këtë ka mundësi financiare ta bëjë Shqipëria nëse qeveria ndihmon realisht bizneset dhe jo koncesionet e oligarkëve. Ndërkohë janë të shumta bizneset të cilat janë duke hasur probleme me marrjen e pagave të punëtorëve për shkak se tatimet i konsiderojnë si një aktivitet që ju lejohet të punojnë, por policia refuzon që t'u jap një autorizim. Shumë biznese janë duke hasur probleme në marrjen e pagesës për punonjësit për shkak se tatimet u kanë thënë se janë në listën e aktiviteteve të lejuara. Ky është një rast i një ndërmarrjeje me xhiro nën 14 milion lekë që ushtron aktivitet në Tiranë, e cila ka aplikuar për të marrë autorizim për të lejuar punëtorët që të punojnë brenda orarit të ri në polici, por policia ja ka refuzuar lejen. Disa ditë më vonë e njëjta ndërmarrje bën aplikimin për të marrë një pjesë të pagës për punonjësit e saj, të cilët nuk janë lejuar të dalin në punë, por tatimet ja kanë refuzuar pasi është në listën e aktiviteteve të lejuara. Gjergj Buxhuku, administratori i Konfindustrias, thotë se rastet e refuzimit të autorizimeve janë të shumta edhe tek bizneset e mëdha që u lejohet aktiviteti. Ka pasur problematika, në fakt, gjatë gjithë këtyre ditëve me qarkullimin e punonjësve. Ketë parasysh që janë mjaft sektor të cilët kërkojnë 24 orë që të jenë në punë. Sa më shumë që të jenë kategoritë e bllokuara, pra që të jetë bllokuar kategoritë e biznesit nga puna, aq më shumë shtohen edhe mundësitë për abuzime. Në rastin konkret për të lejuar qarkullimin e punonjësve. Ai shpreh se masat shtrënguese janë duke prodhuar në disa raste situata absurde ku furnitori lejohet si aktivitet, por nuk ka ku të çojë mallin sepse tregtari i pakicës nuk lejohet. Buxhuku sugjeron që qeveria të nisë liberalizimin e punës nën masa të forta sigurie higjienike, pasi kriza tashmë po kap edhe biznese të mëdha me qindra punonjës. Duhet parë me shumë shpejtësi zgjerimi i sa më shumë kategorive të lejuara. Duhet detyrimisht të shohim strategjinë se si duhet të dalim nga gjendja e emergjencës në gjendjen drejt normalitetit. Dhe pastaj të diskutojmë për shkallën e masave, ashpërsimin e kodit penal e kështu me radhë. Për këto shqetësime, ministri për koordinimin financiar të pandemisë Arben Ahmetaj ka deklaruar më herët se policia duhet të lejojë punonjësit e kompanive të hapura të përcaktuara në listën e aktit normativ. Banka Botërore parashikon se vendet e Europës dhe të Azisë Qendrore do të jenë në recesion këtë vit. Ekonomia shqiptare do të kurret me minus 1.4%, ndërsa do të rritet numri i varfërisë dhe papunësisë. Banka Botërore projekton se ekonomia shqiptare do të bjerë në recesion për këtë vit për shkak të prekjes nga pandemia e COVID-19. Në përditësimin ekonomik për rajonin e Europës dhe Azisë Qendrore, vlerësohet se ekonomia në këto vende gjatë këtij viti do të kurret mes normave, minus 2.8% dhe minus 4.4%. Për vendin tonë, projektohet se rënja e rritjes ekonomike do të jetë minus 1.4%. Banka Botërore nënvizon se ky parashikim është i përkohshëm pasi nuk dihet se sa do të zgjasë pandemia. Nëse COVID-19 zgjat përtej qershorit ose kthehet në vitin 2021, efektet të mëdha negative do të godasin konsumin. Rritja e mëtejshme e çmimeve të naftës do të humbte edhe 0.5% të prodhimit kombëtar, ndërsa tkurrja e taksave nga kjo lëndë do të rrit presionet në borxhin publik dhe do të detyrojë qeverinë të shtyjë financimet e rindërtimit. Borxhi publik për këtë vit mendohet të rritet në 71.5% të prodhimit të brendshëm bruto, nga 68% që ishte një vit më parë. Ndërsa shpreh shqetësim për faktin se marrja e huave në tregjet e huaja do të jetë më e vështirë në këtë kohë, kur të gjitha shtetet po rrisin borxhin. Likuiditeti i bollshëm në sistemin bankar vendas mund të zvogëlojë rrisjet e menjëhershme të financimit. Situata e COVID-19 pritet të rrisë me mbi 11.000 numrin e popullsisë së varfër që jeton me më pak se $5.5 në ditë, thot Banka Botërore. Raporti vlerëson se manifaktura, turizmi, tregtia dhe shërbimet do të jenë sektorët më të goditur, të cilët kërcënojnë vendin edhe me rritjen e numrit të papunëve. Eksportet parashikojnë që këtë vit do të kurrin me minus 17%, ndërsa nëse pandemia mbaron shpejt, të gjitha vendet mund të rimarrin veten vitin e ardhshëm. Të gjitha komisionet dhe tarifat të cilat aplikohen mbi transfertat e parave do të bëhen zero për aq kohë sa do të zgjas periudha e pandemisë, ka qenë ky një nga vendimet që është marrë nga Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë. Duke nisur nga data 10 prill, të gjitha komisionet që aplikojnë bankat mbi transfertat e parave në lek dhe tarifat që vendosen mbi bankingun digjital do të eliminohen tërësisht, deri në përfundim të situatës që është krijuar nga pandemia e COVID-19. Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë miratoi një ditë më parë këtë vendim, duke synuar uljen e numrit të qytetarëve që grumbullohen për të marrë shërbim në banka.
Ky vendim ka për qëllim mbështetjen e klientëve të bankave për vijimin e kryerjes së pagesave të tyre në kushtet e kufizimit të lëvizjes dhe gjithashtu minimizimit të rrezikeve nga grumbullimi i popullatës në degët e bankave. Më konkretisht, ky vendim synon të bëjë më tërheqës përdorimin e shërbimeve home banking nëpërmjet eliminimit të kostove të këtij shërbimi. Këshilli mbikëqyrës i Bankës Qendrore po ashtu ndalon bankat e nivelit të dytë që të shpërndajnë fitimet e tyre deri në qershor të këtij viti. Kjo masë autoritetit mbikëqyrës synon të sigurojë mbështetje për bankat, kryesisht nëpërmjet rritjes së aftësisë së tyre për të përthithur humbjet e mundshme potenciale dhe për të mbështetur kreditdhënien për klientët individ dhe bizneset gjatë kësaj periudhe. Banka e Shqipërisë miratoi në fund të mbledhjes së Këshillit përgjysmimin e pagave për administratorët dhe drejtuesit e saj, ndërsa anëtarët e bordit do të marrin vetëm gjysmë honorari, në shenjë solidariteti me qytetarët dhe bizneset e prekura. Të njëjtin vendim mori edhe Agjencia e Sigurimit të Depozitave, e cila përgjysmoi pagesat për anëtarët e bordit dhe të drejtorit të përgjithshëm. Ndërkohë janë të shumë qytetarë të cilët janë ankuar se nuk kanë arritur një marrëveshje me bankat se takon riskedulimeve të kredive pas vendimit të Bankës Qendrore për shtyrjen me 3 muaj të pagesës së kësteve për të gjithë ata të cilët kanë vështirësi. Kryeministri u kërkon të gjithëve që kanë një problem të tillë të kontaktojnë Bankën e Shqipërisë. Në njoftimin e bankës të postuar edhe nga kryeministri thuhet se ankesat mund të regjistrohen në faqen zyrtare të saj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, njëkohësisht edhe Britania e Madhe, kanë patur një tjetër 24 orësh i cili ka regjistruar shifra të larta viktimash, por njëkohësisht edhe personash të infektuar. Për të dytën ditë radhazi, Shtetet e Bashkuara thyen rekordin e viktimave ditore nga koronavirusi. Afro 2000 të vdekur u shënuan në 24 orët e fundit, duke çuar totalin e tyre në mbi 15800. Në gjithë vendin numërohen aktualisht mbi 440.000 të prekur, teksa ritmet e përhapjes së pandemisë vijojnë të jenë tepër të larta. E teksa presidenti Trump nuk ka pranuar ta shpërsojë masat si në të gjithë botën për frenimin e koronavirusit, me argumentimin se nuk do të bllokojë ekonominë, pasojat negative gjithsesi po shfaqen. 6.6 milion të papunë të rinj u shtuan në listat e atyre që kërkojnë ndihmë nga shteti. E lartë vijon të jetë shifra e viktimave ditore edhe në Britaninë e Madhe, pavarësisht se në 24 orët e fundit u shënuan 887 të vdekur, 48 më pak se rekordit mërkurës. Kryeministri Boris Johnson vijon të jetë i shtruar në terapi intensive, teksa zëdhënësit thanë se kushtet e tij shëndetësore janë drejt përmirësimit. Kancelarja gjermane Angela Merkel njoftoi reduktimin e ritmeve të infektimit gjatë ditëve të fundit, teksa janë shënuar më pak se 1000 të infektuar të rinj. Ajo përthiri qytetarëve të ruajnë distancën dhe të lajnë vazhdimisht duar, teksa kërkoi durim deri në gjetjen e vaksinës. Spanja dhe Italia shfaqen sërish shifrat qëndrueshme të përhapjes së virusit. 683 viktima ditore u shënuan në Spanjë dhe 610 në Itali. Autoritetet italiane thanë se numri i mjekëve që kanë dëruar jetë nga koronavirusi ka arritur në 105, ndërsa numërohen mbi 12.000 pjesëtar të stafeve mjekësore të infektuar. Edhe në Turqi shifrat e koronavirusit po shtohen me ritme të shpejta. Deri më tani kanë humbur jetën 812 persona dhe mbi 38.000 rezultojnë të infektuar. I gjithë globi numëron aktualisht mbi 1.5 milion të prekur dhe më shumë se 90.000 viktima nga koronavirusi. Lidhemi tani direkt me Gjermaninë përmes Skype-it, zakonisht me Marcela Ceno në mjeken. Marcela Ceno, e cila do të na tregoj për situatën në Gjermani. Si fillim do donim një përditësim të dhënave se takon numrit të personave cilët janë të infektuar apo të vdekurve, Marcela. Po, unë i referohem Institutit Zyrtar të Statistikave në Republikën Federale të Gjermanisë, që është Instituti Robert Koch. Shifrat e të prekurve aktualisht në Gjermani janë afërsisht 112.000, numri të vdekurve është diku tek 2.000, domethënë ka një nivel letaliteti prej 1.9%. Ka një informacion aty për numrin e të shëruarve? Po, numri të shëruarve është diku tek 50.000. Dhe si duket ky numër të shëruarve në raport me infektimet apo me rastet e personave që kanë ndruar jetë? Ky është një nivel shumë i lartë. Duhet kemi parasysh që tek numri prej 112.000 të infektuar janë edhe persona të cilët mund të jenë asimptomatik ose shfaqin një nivel shumë të ulët të simptomave për shkak të depistimit shumë masiv që po bëhet në ditët e fundit në Gjermani. Ndërkohë, a ka një ashpërsim të masave nga ana e autoriteteve? Për momentin janë në fuqi masat që janë marrë përpara 3 javësh, domethënë është reduktuar gjitha kontaktet sociale, lokalet, restorantet, kinemat apo muzeumet, edhe shkollat edhe kopshtet qëndrojnë të mbyllura. Këto masa do të vazhdojnë të jenë në fuqi deri në përfundim të pushimeve të Pashkëve.
Faleminderit për këtë raportim tuaj, le ta quajmë në edicionin tonë qendror të lajmeve këtu në Klan, ndërsa do të vijmë tani të shohim disa zhvillime të tjera. Mbyllja e kufive parashikohet të zgjasë deri në 6 muaj, edhe nëse kufizimet do të hiqen brenda shteteve thuajse askush nuk do të mundet dot që të shkojë me pushime në vende të tjera. Vendet në mbar globin kanë mbyllur kufit si mas për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Fluturimet ajrore janë pezulluar dhe po ashtu edhe linjat toksore dhe detare. Askush nuk e ka të qartë se deri kur do të zgjasin kufizimet, por revista prestigjioze e ekonomisë Bloomberg shkruan se udhëtimet jashtë vendit do të jenë të mundura me gjas vetëm pas 6 muajsh. Në këto kushte, edhe nëse pandemia do të marrë fund, verën gjithkush do ta kalojë në vendin e tij dhe askush nuk do të mund të pushojë në vende të tjera. Në këtë listë përfshihet edhe Shqipëria. Nëse kufizimet do të lehtësohen brenda vendit, shqiptarët do t'i kalojnë pushimet në Bregdetin ton. Sipas të dhënave të Instat, në periudhën qershor-gusht të vitit të shkuar, 1.7 milion qytetarë shqiptar udhëtuan jashtë vendit, një pjesë e mirë të cilëve ishin për pushime. Sipas Bankës së Shqipërisë, një vit më parë shqiptarët shpenzuan 1.2 miliard euro për pushime gjatë 9 muajve të parë të vitit, ndërsa sipas të dhënave të Konfederatës së Turizmit grek, vetëm në shtetin Fqinj janë shpenzuar 236 milion euro në muajt e verës. Nëse kufit do të vazhdojnë të mbahen të mbyllur, edhe kjo kategori do të duhet t'i kalojë pushimet në Shqipëri, ndërsa operatorëve turistik do të duhet të krijojnë infrastrukturën e duhur për të përballuar fluksin e prenotimeve. Një oficer i informacionit në drejtorinë e policisë së Tiranës ka rezultuar si pozitiv me COVID-19. Oficeri zyrës së informacionit në policinë e kryeqytetit ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Prej 3 ditësh punojësi i policisë ka shfaqur shenja të smundjes, ndërsa pas nënshtrimit të tamponit ka rezultuar pozitiv. Aktualisht efektivi gjendet i karantinuar në banesë në qendje të mirë shëndetësore. Punojësi i policisë së Tiranës për shkak të pozicionit që mban ka qenë në kontakt me 10 kolegë qytetar. Alarmi për prekjen e drejtorisë më të madhe të policisë në nivel qarku ka bërë që tamponi të merret edhe për kolegët e efektivit, me të cilët ka pasur kontakte të shpeshta dhe dyshohet se mund të jenë të infektuar me koronavirus. Drejtoria e policisë ka hartuar një listë ku pritet të nënshtrohen testit të gjithë punojësit e policisë që kanë pasur kontakte me policinë e infektuar. Para ditën e sejntes janë dezinfektuar ambientet e brendshme të godinës, ndërsa në hyrje është instaluar edhe një tunel që do të shërbejë për dezinfektimin e të gjithë punojësve, por edhe qytetarëve që do të paraqiten për kallëzime apo shërbime të tjera. Burime pranë uniformave blu bëjnë me dije se dyshohet edhe për një efektiv tjetër të infektuar në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, ambientet e të cilës u dezinfektuan po ashtu gjatë sejntes për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Shohim tani një zhvillim i cili ka të bëjë me dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Është presidenti francez Emmanuel Macron, i cili ka deklaruar se do të marrë një rol i cili pritet që të jetë i rëndësishëm në këtë dialog. Franca ka premtuar rritjen e rolit të saj në dialogun Kosovë-Serbi. Në një bisedë telefonike të kryeministrit në detyrë Albin Kurti me presidentin e Francës Emmanuel Macron, ky i fundit ka premtuar edhe angazhimin e tij personal për lehtësimin e dialogut, thuhet në një njoftim për media të zyrës së kryeministrit në detyrë. Madje ky do të jetë edhe synim i samitit të Parisit në marrëdhëniet Kosovë-Serbi, samit ky që do të organizohet nga Franca e Gjermania sapo të krijohen kushtet pas pandemisë. Ndërkohë për kryeministrin e detyrë, Evropa asnjëherë nuk mund të zëvendësohet nga ndonjë kontinent tjetër e as Franca nga ndonjë shtet tjetër. Ai ka përmendur faktin se është për zgjedhje të jashtëzakonshme e jo për qeveri teknike pas votimit të mocionit të mosbesimit nga Kuvendi i Kosovës. Kurti gjithashtu synon të udhëheqë dialogun Kosovë-Serbi, ndërsa do të ketë edhe një ekip teknike me ekspert të fushave të ndryshme. Unë jam në përgatitje të formimit të një ekipi të tillë, por po e theksoj nuk është prioritet nacional e shtetëror e qeveritar një gjë e tillë, por ne nuk e lëm anash. Këto komente Kurti i bëri gjatë vizitës në Prizren dhe qytetin e Malishevës, vend ky më i prekur deri më tash nga koronavirusi. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Djali presidentit serb Aleksandar Vučić është shtruar në spital, ai është prekur nga COVID-19, vetë presidenti ka deklaruar se ai nuk do të izolohet. Djali presidentit serb Aleksandar Vučić, Danilo, është mirë, por lufta e tij me virusin është duke vazhduar në klinikën infektive të kryeqytetit serb, pasi ekspertët kanë vlerësuar se ai duhet hospitalizuar. Presidenti nuk do të shkojë në izolim, por do të vazhdojë të shikoj gjendjen nga afër duke u thuar në zonat më të prekura.
Procesi varet vetëm nga fakti nëse personi ka qenë në kontakt në periudhën e infeksionit me persona tek të cilët është konfirmuar infeksioni. Të gjithë personat që kanë qenë i nënshtrohen testimit dhe nuk ka përjashtime. Serbia ka patur për herë të parë pas fillimit të krizës vetëm një viktim për një ditë dhe një rënje të ulët infeksionesh, por që ende numri është 201 raste të reja. Në Serbi janë 66 viktima nga virusi korona dhe gjithsej 2867 të infektuar. Ky vend po përballet edhe me mungesë të personelit dhe kjo ndikon në shpejtësimin e testimeve. Edicioni Tv Klan, Beograd. Përpara pak besimtarëve të cilët kanë qenë të vendosur në distancë nga njëri tjetri, është mbajtur këtë të njëjtë mesha e fundit para Pashkës në Katedralen Katolike Shën Pale në Tiranë. Mesha që përkujton darkën që Krishti kremtoi me 12 apostujt e tij u drejtua nga imzot George Frendo. Në këto ditë vështira për Shqipërinë dhe gjithë botën, gjatë përballjes me Covid-19, Frendo përsolli mesazhin për më shumë solidaritet dhe dashuri mes njerëzve për t'ia dalë mban në këtë luftë të përbashkët të njerëzimit. Shkojmë tani në Elbasan dhe flasim për një grup të rinj të cilët kanë menduar për të mbajtur një koncert poshtë pallateve. Donë se të mbyllur prej gati një muaj në shtëpi qytetarët në Elbasan duket se nuk janë demoralizuar. Koronavirusi nuk i ka ndaluar të festojnë as nga balkonet e tyre. Një grup të rinj kanë mbajtur një koncert të pazakont në sheshin mes pallateve në një nga lagjet e qytetit. Edhe pse jo më grumbull, siç mund të festonin në një situatë normale, spektatorët e çdo moshe duket se e kanë shijuar këtë formë për të kaluar ditët e izolimit. Kjo iniciative të rinjve do të vazhdojë për çdo ditë në lagjet e tjera të qytetit në orën 17. OTP Bank ka vendosur që t'i hap falas llogaritë e klientëve për pagën e luftës. Kjo bank gjithashtu ka bërë me dije se dhe transaksionet online do të jenë falas. Sapo qeveria shqiptare miratoi paketën sociale ku bën pjesë edhe paga e luftës për të vetpunësuarit dhe bizneset e vogla, Banka OTP Albania njoftoi se do ta ofronte falas llogarinë bankare për këta subjekte. Por jo vetëm kaq. Drejtoresha e Departamentit të Menaxhimit të Produkteve pranë kësaj banke, Rovena Dubali, tha se krahas llogarisë klientët do të përfitojnë një paketë të plot falas. Për të lehtësuar pasojat e situatës ku ndodhemi të gjithë, Banka OTP prezanton këtë paketë produktesh me 0 komision. Paketë e cila përveç llogarisë rrjedhëse përmban edhe kartën e debitit, shërbimin notifikues në kohë reale me SMS, si edhe platformën digjitale online banking. Në këto kohë të vështira, shëndeti vjen i pari, ndaj OTP Bank është kujdesur që klientët e saj të marrin shumë shërbime online. Që në ditët e para të kufizimeve, Banka OTP mori menjëherë masat duke ofruar çdo transakcion të kryer me kartë apo në platformën digjitale online banking në mënyrë që qytetarët të evitonin takimin fizik pa asnjë kosto financiare. Prej 6 prillit, të gjitha degët e OTP Bank Albania do të jenë të hapura në shërbim të klientëve nga ora 7:30 deri 12:30. Me njërë pas parashikimit të motit, do t'jetë emisioni e Stop dhe në orën 21 është opinion. Qëndroni më tej me Klan.